Kjo është partia dhe zoti Gruda na flet për moral. Nëse kalojmë flasim për të kaluarën, jo, do të kaluarën po flet zoti Gruda. Edhe 20 orë nuk do do jo zoti Gruda po na flet për moral. Domethënë imagjino PDK po na flet për moral. Mikrofoni për Grudën, urdhëro. Që e ka po pozitën si mundësi për ta Merr shënime Rustemi, ju lutem. Po na flet për moral. Rustemi, ju lutem, merrni shënime, ju lutem. Për çfarë morali po flet? PDK po flet dhe vendoset për moral. Unë flas, unë flas bash çka Po edhe unë flas bash çka du zoti Gruda. Po ti mos po, ndërhyj kur të foli unë prit pak renin. Unë flas bash çka renin që se keni tro edukat. Unë a keni tro edukat me prit renin. Të që në fillim. A kri edukat me prit një po moment. Për moral. Po s'ka kuptim. Sa herë do me ndërhy ti? Po sa herë do me ndërhy? Sa herë do me diskutimi për. Ai dali vetëm pak, ai dali mikrofonin. Natyrisht se s'mund ndërhy. Natyrisht se s'mund ndërhy. Shumë e lehtë. Diskutimi për moral. Natyrisht se s'mund ndërhy. Se cili më na me debatin, se cili më na mas me lënë me me fol. Jo, jo, unë më mas hiç mas me të lënë me fol, tan kohë na me fol, sa herë fol aty. Edhe më jo, jo, më, sa herë fol ti foli edhe unë edhe s'ni as ti, as unë se që ta sjetu unë se jam të mirë. A e bëjmë një, a e bëjmë një marrëveshje? Se se kjo është logjika, saktësisht logjika e qatyne që shojnë, o nuk jetu shkru në Facebook, o njeri, nuk jetu mshef për profilave fals, nuk jetu mshef për atyne profilave fals, e të shkru vetëm në, po jo përse kjo, o se, qërë, që kjo logjika e që atyne që shkrujnë fals, që kjo logjika atyne që ja shojnë posteqet, rifat jasharet, që dhe me nanën e rrugë, që kjo logjika që shkrujnë profila fals, e shohin djalin e Shkëlzen Haradinaj për dasmën e vet. Që kjo logjika. Pse se s'do me lon tjetrin muni, se s'do me lon tjetrin me thon vetën, se s'do me thon tjetrin projektin e vet. Dhe a dini pse? A dini pse? Sepse problemi është që 6 vjet. Problemi është se s'po keni shka me kallzu, s'po keni shka me kallzu. O jo bre, nga. Diskutojmë vetëm dëgjova me shumë kujdes. Edhe e dini që jam i sjellshëm këtë. U dëgjova me shumë kujdes. Po nuk muj me prit gjysore për më marr fjala. Me shumë respekt, me shumë respekt. Po nuk muj me prit gjysore për më marr fjala. Se Adnani po do mas me lënë kërkan. Do të kemi vetëm pak logjikë nuk bën. Do të kemi 2 orë. Kjo logjikë e gabueshme. Do të kemi 2 orë. Kjo logjikë e gabueshme, u ka kjo logjikë e gabueshme. Do të kemi 2 orë. Po. Do ta kemi secili mundësi për të replikuar po pra, me një tjetrin. Shumë mirë. Mos ta bëjmë tani, mos ta bëjmë me fol kjo është pa lidhje. Është pa lidhje. Ose vendosëm një rregull që nuk i ndërhyjmë Po ti e prishë Po e prishë zoti Gruda. Zoti e prishë. Okej, vetëm pak. Me respekt, Ramadani, Ramadani Rustemi, Ramadani Rustemi, Hasan Papa e Gruda. E kemi mundësinë, e kemi edhe në fakt ndoshta qëllimi i qytetarëve mos më ndërhyj, ndërhyj. E kemi mundësinë.